Pra, opozita në një përpjekje të jashtëzakonshme e mbajti parlamentin. Pesor me dy çështje kryesore. Reforma territoriale. Dhe çështja e dytë, kërkesat e protestuesve jashtë parlamenti, të cilët kishin vetëm një kërkesë. Nuk përfaqësoni një të vërtet absolute. Ky parlament dhe këta deputet të pseudo-mazhorancës nuk përfaqësojnë qytetarë. Ata përfaqësojnë miliarda e miliarda euro të taks paguesve shqiptar të përdorur sipas dokumentave ndërkombëtare për të ndikuar, për të kontrolluar vullnetin e zgjedhësve. Ata përfaqësojnë grupe terroriste të shpifura të patronazhistëve që sillen si polici politike e votës. Ata përfaqësojnë kartelet më të rrezikshme të drogës në Europë. Ata përfaqësojnë plaçkitjet më të mëdha të pasurisë publike dhe vjedhjet e buxhetit. Përfaqësojnë botën e krimit. Dhe në asnjë rast, në asnjë rrethan qytetarët shqiptar. Ja sepse Partia Demokratike kërkoi me insistimin më të madh shkrirjen dhe përfundimin ditën e ejtë të parlamentit të shkurt parlamentit shqiptar. Sikundër, denoncuam para shqiptarëve dhe mbar botës aktin e papërgjegjshëm të Edi Ramës të tërheqjes së një anshme nga reforma territoriale. Të dashur miq, në krye të radhës kam deklaruar se me Edi Ramën reformë nuk ka. Por, nga ana tjetër, jo një apo dy, po 10, 100 dhe më shumë qytetarë nga të 4 anë të vendit kanë kërkuar që Partia Demokratike të marrë pjesë në Komisionin e Reformës Territoriale për të mbrojtur interesat e tyre në këtë komision. Dhe ne këtë bëm. Zoti Luciano Boçi në kryet të këtij komisioni nga ana jonë dhe deputetët tanë bën një punë jashtëzakonisht serioze. Përgatitën me seriozitetin më të madh së bashku me ekspertët e fushës projektin më të mirë të reformës ardhshme territoriale, ku bashkitë nga 60, jo që nuk zvogloheshin, por dyfishoheshin, në të cilin përveç bashkive shtoheshin 10 komuna sipas territorëve ku ato është e mundur të ngrihen dhe ndryshimet e thella demografike lejojnë ngritjen e tyre. Pas konsultave të gjëra në të cilat bipartizane, qytetarët e të gjithë spektrit politik, demokrat dhe socialist dhe të pa parti, demaskuan një zëri, reformë në shkurt e Edi Ramës. Edi Rama vendosi të mbyll punimet e komisionit, të tërhiqet dhe votojnë në mënyrë të një anshme raportin dhe të kundërligjshme raportin e Maznikut, i cili s'ishte paraqitur në komision. Pra, ai bën gjithçka për një konfrontim
dhe unë ftoj qytetarët që këtë reform ka që transishme për ata, për komunitetet e tyre, për zonën e tyre, të mos e lanë në duart e Edi Ramës, por të bashkohen me kryengritjen e përgjithshme popullore në Tiranë, gjerë në largimin e tij.